Autoritetet në Prishtinë thonë se pas 15 qershorit, kur hynë në fuqi kushtetuta, në Kosovë do të vazhdojnë të qëndrojnë dy misione ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës, Fatmir Sediu, tha në Prishtinë se në ditët e ardhshme, sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Ban Ki-moon, do të bëjë të qartë mënyrën e rikonfigurimit të misionit të tij në Kosovë, gjë që do të sqaronte edhe mandatin e pranisë civile ndërkombëtare. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edona Demaj. Në prag të hyrjes në fuqi të kushtetutës, autoritetet në Kosovë pranojnë se pas 15 qershorit, institucionet e vendit nuk do të marrin të gjitha përgjegjësitë nga misioni i Kombeve të Bashkuara, që është dashur të përmbyllë mandatin e tij duke i lënë vendin misionit të Bashkimit Evropian. Udhëhecit institucional në Kosovë presin që gjatë ditëve të ardhshme, sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Ban Ki-moon, të bëjë të qartë mënyrën e rikonfigurimit të misionit të tij në Kosovë, me çka do të sqarohej edhe mandati i pranisë civile ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu, pas një takimi me kryeministrin Hashim Thaçi dhe kryetarin e parlamentit Jakup Krasniqi, ndonë se pranoj se misioni i Kombeve të Bashkuara do të vazhdoj të mbetet në Kosovë edhe pas 15 qershorit, a i shfaqi shpresën që kjo prani të mos jetë shumë e gjatë. Ne nuk kemi do një shkresë të drejt për drejt, pritë se do të ketë një adresim drejt për drejt nga ona sekretarit përgjithshëm dhe të shohim të analizojmë. Ajo që ne mund të themi është se ne jemi në konsultat përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian rreth kësaj çështje dhe natyrisht me përfaqësuesin civil ndërkombëtar që në Kosovë zotin Fejt. Dhe në këtë kuadër ne do të shkojmë edhe në ecjen e matëshme tonën në koordinim të plotë me miqtë e Kosovës. Presidenti Sejdiu tha se në Kosovë do të vazhdojnë të qëndrojnë dy misione ndërkombëtare, të cilat sipas tij do të bashkëpunojnë për të ndihmuar institucionet e vendit në ruajtjen e tërësisë tokësore dhe vendosjen e sundimit të ligjit. Ne s'mund të paraqyjojmë cilësinë, por mund të themi se do të ketë një qasje të themi të përbashkët të dy mekanizmave ndërkombëtare, të UNMIK-ut edhe të ICO-s dhe të ULEX-it në këtë rast. Dhe kujtojmë se kjo do të jetë megjithatë e koncipuar asnjësoj që të ndihmojë proceset për të përfunduar sa më shpejt. Qytetarët serb të Kosovës, të cilët kundërshtojnë ashtu për pavarësinë e vendit, kanë kundërshtuar edhe vendosjen e misionit të Bashkimit Evropian në zonat e banuara me pjesëtar të këtij komuniteti në Kosovë. Autoritetet vendase thonë se pas 15 qershorit do të shtrinë autoritetin e tyre në tërë Kosovën, por ende nuk është e qartë se si do ta bëjnë këtë në zonat e banuara me pjesëtar të komunitetit serb dhe veçanërisht në veriun e vendit. Përfaqësues politika që tashmë kanë ngritur strukturat paralele administrative në bazë të zgjedhjeve të organizuara nga Beogradi, ndërsa kanë paralajmëruar formimin e parlamentit të përkohshëm serb të Kosovës. Autoritetet në Prishtinë thonë se këto struktura janë të paligjshme dhe deri më 18 qershor shefi i UNMIK-ut Joachim Rücker duhet të vazhdojë mandatin e strukturave të emëruara prej tij 6 muaj më parë. Shefi i UNMIK-ut është duke debatuar këtë çështje edhe me mekanizma të tjerë ndërkombëtar dhe një përgjigje do duhet të dilte para së dielës, kur hyn në fuqi kushtetuta e Republikës së Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edona Demaj, Prishtinë.